Nga barbarët ishin 1000 kaon. Bashk me ta mernin pjesë në ekspedit edhe thesprotët, molosët, antitantët e të tjerë. Kaonët ishin plot besim në vetveten e tyre dhe nga banorët e atyshëm numëroheshin si popullësia më luftarake. Ata nuk u ndalën dhe bashk me barbarët e tjerë logaritnin të mernin qytetin me sulmin e parë. Tukididi, i cilëson kaonët, e bashk me ta molosët e thesprotët, që shtrieshin në zonën e qamërisë, si barbarë. Ky është përcaktimi që autorët grek i jepnin fiseve ilire, pra jo greke, një formë kjo që u përdor edhe nga autorë të tjerë të lashtësisë, si që janë Straboni apo Pseudoskilaksi. Janë këto fise ilire që krijuan shtetin e Epirit, me në krye Piron. E gjithë zona bregdetare jugut të Shqipërisë ishte pjesë e Kaonisë dhe qendrat e banuara, kështjella, tumat, në të gjitha hapësirë janë ndërtuar prej tyre me të njëjtat karakteristika si të fiseve të tjera ilire.